Artan Grupi nga BDI-a dhe Drajko Dimkov nga VMRO-DPMN-ja u zgjodhën që të jenë pjesë e komisionit që do të selektojë kuadrin që do të jetë pjesë e agjencisë së re për siguri kombëtare. Megjithatë, pas disa orëve në profilin e tij në Facebook, grupi publikoi se tërhiqet. Për shkak të vëllimit shumë të madh të obligimeve tjera, i njoftova kryetarët e kuvendit dhe të komisionit se nuk ka mundësi të marr pjesë në punën e këtij komisioni. Hapi i tillë shkaktoi habi për shkak se në seancë kryetari i komisionit për mbikëqyrje të punës së DSK-s dhe agjencisë për kundërzbulim Trajko Veljanovski tha se zgjedhja e grupit dhe Dimkovit është bërë me konsultim të mëparshëm. Unë si kryetari komisionit u konsultova me partitë politike dhe në bazë të asaj propozoj këta dy deputet. Njëri është Trajko Dimkov, tjetri Artan Grupi, që kanë marrë pjesë në komisionin për selektimin e të punësuarve nga DSK-ja. Drejtori i ri i Agjencisë për Siguri Kombëtare, Viktor Dimovski, tha se ky komision duhet të mbarojë selektimin deri më 20 gusht, ndërsa me punë do të fillojë nga 1 shtatori. Ai tha se ende po punohet në zgjedhjen e hapësirave, por shtoi se do të jenë jashtë ministrisë për punë të brendshme. Ndodhemi në vetë fillimin e punës së agjencisë. Mund të paralajmëroj se do të jemi të hapur ndaj mediave për transparencë gjatë punës. Antarët e tjerë në përputhje me ligjin për Agjencinë për Siguri Kombëtare janë një pjesë të punësuarve të Ministrisë për Punë të Brendshme dhe Drejtorisë për Siguri dhe Kundërzbulim. Përndryshe, Komisioni Parlamentar miratoi raportin për punën e DSK-s dhe Agjencisë për Kundërzbulim për vitin 2018.